bashkë me kolegë nga Kuvendi i Republikës, me aktivist Lëvizje Son, këtu në Pej, bëm homazhe te lapidari, duke u përullur e duke përkujtuar 20 të vrarët gjatë luftës së fundit në Kosovë nga forcat serbe këtu në lagjin Dardania. Drejtësia dhe e vërteta janë të domosdoshme për paqe afatgjate dhe për siguri për të gjithë e për marrëdhënie të mira fqinjësore e normale. Serbia duhet të ballafaqohet me të kaluarën e saj kriminale në Kosovë, ndërkaq Prokuroria e Kosovës, Prokuroria Speciale, duhet të punoj ditë natë në mënyrë që përgjegjësit të identifikohen, të nxjerrën para drejtësisë dhe në këtë mënyrë të filloj rehabilitimi për viktimat, kur dihet që viktima nuk janë vetëm të vrarët e të rëmbyrit, por edhe familjet e tyre, farefisi i tyre dhe mbar shoqëria jonë. Lavdi dëshmorve dhe martirve të Dardanisë së Pejës dhe mbar kombi shqiptarë.